Përshëndetje. Faleminderit që keni planuar të intervistoni për Ikullën Brash. A mund të prezantoni? Përshëndetje. Po. Unë jam Gjoni, baba i dy fëmijëve të mi dietal. Njashtu edhe bashkëshortësime të Utës, të cilën e dua, e respektoj, e dashuroj. E admiroj, e karamelizoj, a ju kalzova që e respektoj? Oh, po? Oh. Sa interesante pas ka emrin Gjoni. Po. Është emër internacional, mund të them kështu. Shumë ndjeshëm. Pak a shumë si personaliteti jam. Është emri plot i shkurt. Është Po, thjesht Gjoni. A shkruhet Gjoni? Po. A shkruhet Gjoni? Gjoni thjesht. Gani e vjerën. A mundem na tregu pak se me çka mirën, çka punon? Po, punoj në organizatën europiane për të drejtat e trotuarëve. Gjithashtu organizata jonë mbështetet nga UNESCO. Por si Kosovë ma që s'ka no life, no respect, no shelter for the stray dogs. This is BS bull. Gjithashtu kam biznesin tim të vogël, kushes anekdota kineze, filmat austriak të metrazhit shkurt. Gjithashtu se kam pak emocione jo pe kamerave, po thjesht më kujtua gruaja ime. Jo, përfundova gjithçka. A mundem na tregu pak kohën e lirë shumë edhe na? Jo, filma nuk shikoj, por shikoj seriala, ma shumë shikoj seriala francez dhe amerikan. Ma shumë përshtaten me personalitetin tim, natyrën time. E të cëdhe u konë seriali fundit? Seriali fundit ka qenë Fairy. Fyshe pa të në dhe në fem? Fairy. Fairy? Pas më një kërë, është njëri që pastrën shumë, pastrën shtëpin, pastrën shumë bukur, është i gjallë, i fort. Film ka politikan që pastrën? Po. A të shampur një qyra? Fairy, coincidence.